Kompania Meta deklaroi se do të blinte startupin e inteligjencës artificiale Manus, të themeluar në Kinë, ndërsa gjiganti i teknologjisë po shpejton përpjekjet për të integruar inteligjencën artificiale të përparuar në të gjitha platformat e tij. Kushtet financiare të transaksionit me Manus nuk u bënë të ditura, por një burim tha se marrëveshja e vlerëson firmën me seli në Singapor midis 2 dhe 3 miliardë dollarëve. Manus u bë viral në fillim të këtij viti në X, pasi publikoi atë që pretendonte se ishte agjenti i parë i përgjithshëm i inteligjencës artificiale në botë, i aftë të merrte vendime dhe të ekzekutonte detyra në mënyrë autonome, me shumë më pak nxitje të kërkuara sesa chatbot-et e inteligjencës artificiale si ChatGPT dhe DeepSeek. Kjo i shtyu komentuesit ta quanin atë DeepSeek-un e ardhshëm të Kinës dhe u prit me gëzim nga televizioni shtetëror kinez. Kompania muaj më vonë e zhvendosi selinë e saj nga Kina në Singapor, duke iu bashkuar një vale kompanish të tjera kineze që e kanë bërë këtë për të frenuar rreziqet nga tensionet Shtetet e Bashkuara Kinë. Kompania, produktet e së cilës nuk janë të disponueshme në Kinë, pretendon se performanca e agjentit të saj të inteligjencës artificiale tejkalon atë të Deep Research të OpenAI. Ajo gjithashtu ka një partneritet strategjik me Alibaba për të bashkëpunuar në modelet e tyre të inteligjencës artificiale. Gjigantët e teknologjisë si Meta kanë rritur investimet në inteligjencën artificiale përmes blerjeve strategjike dhe punësimeve të talenteve, ndërsa përballen me konkurrencën e ashpër në industri. Më herët këtë vit, pronari i Facebook investoi në Scale AI me një marrëveshje që e vlerëson startupin e etiketimit të të dhënave në 29 miliardë dollarë.